Në orët e para të mëngjesit të ditës së mërkurë, një stuhi Bresheri ka përfshirë disa fshatra të njësisë administrative bërditës në Shkodër. Dëmet janë të konsiderueshme në të Mbjella, Perimtari dhe Vreshta. Fermerët kërkojnë mbështetje nga shteti, pasi kjo është një fatkeqësi natyrore që u shkakton dëme me pasoja të rënda në ekonominë e tyre familjare. Breshen, qyre më herë, ashe, qyre. Pra, që është në 12 e gjysë natës, qyre breshen kogi. Ka nol një dam në bimësi si damos, në Pemtari dhe në bimë bojësore, si që pata dhe ju, dame është i konsiderushum, por janë fenomene cilat ka nol nga ora 12 e gjysë, dherë ka ora 2, këtu afërsisht logaritet me tahminin ton, që kena i farë një shmenjet, të 200 mm shinë, i cili jo poshtë dame ka kalun këtë zonë. Ka përmytje në shtëpia, ka përmytje në bimësi në bimë të arabe, gjithë strukturat janë të njoftume, edhe bordit kollimit, edhe bashkia janë në kam, na si punojës bashkisë të njësisë bërdicë po ashtu, me gjithë strukturat për më mujtë sa do pak këtë nëllëi natyrore ta minimizojmë edhe t'ju vimë njëmë këtë në fshatarve. Dëmet më të mëdha janë kryesisht në të Mbjella Testinos, duke qënë se uji ka vërshuar më njëherë, ka sjellë bllokim të kanaleve në disa shtëpi, ka pasur prezencë uji. Banorët thonë se nata shkuar u shoqërua me frikë dhe për vetjetën e tyre. Këtë vit, kjo është hera e dytë që kushtet atmosferike të paqëndrueshme brenda natës kanë sjellë dëme në të Mbjella dhe prezencë uji në 10 hektar tokë.